Në Itali ka nisur një fushat publicitare që synon që edhe fëmijët e emigrantëve të lindur në këtë vend, mes të cilëve dhe ata shqiptar, të marrin në shtetësinë italiane. Fushata me moton Italia jam edhe unë është promovuar nga 19 organizata të shoqërisë civile, fondacione dhe Caritas Italian, që kërkojnë ndryshimin e ligjit për të dhënë shtetësinë fëmijëve të lindur nga prindër të huaj që jetojnë në Itali, me dokumenta të rregullta dhe një ligj të ri që u lejon të drejtën e votimit në zgjedhjet lokale emigrantëve të rregullt që punojnë prej 5 vjetësh në Itali. Për arritjen e këtyre objektivave për dy projekt ligjet, duhen siguruar 50.000 firma brenda fundit të shkurtit të ardhshëm. Firmat po mbledhen nga mira vullnetar të komiteteve të krijuara nëpër qytete. Çështjen e marrjes në shtetësisë italiane të fëmijëve të emigrantëve e preku pak kohë më parë edhe presidenti italian Giorgio Napolitano, që apeloi për reformimin e ligjit për nënshtetësinë. Ai e cilësoi çmenduri dhe absurditet faktin që për qindra mira nxënës që studiojnë në shkollat italiane dhe kanë të drejtën elementare për të fituar në shtetësin, nuk është realizuar një gjë e tillë, në një kohë që vendi ka nevojë për energji të re që të rinovojë një shoqëri të vjetër. Sipas tij, fëmijët e rritur në Itali janë pjesë integrale e Italisë së sotme dhe të nesërme.